Vuani nga rënja e flokëve, thuajini stop me dy hapa të thjeshtë që të gjithë mund t'i bëjnë edhe në shtëpi. Edhe pse jo shumë e zakonshme, ekziston mundësia që një problem shëndetësor të jetë prapa flokëve të hollë dhe humbjes së tyre. Situatat më të zakonshme të lidhura janë mos funksionimi i tiroides, mungesa e vitaminës ose hekurit, anemia dhe problemet e hormoneve. Ekziston dhe një gjendje quajtur olepencia androgjenike, e cila është gjenetike dhe mund të fillojë në të 20-tat ose pas menopauzës. Kështu që bërja një kontrolli tek mjeku është gjithmonë një mënyrë e mirë për të filluar zgjidhjen e problemit. Por tjetër, përdorni maskën me avokado dhe mjalt një herë në javë. Ju nuk keni nevojë për produkte kimike për të rritur volumin e flokëve tuaj. Përbërësit natural ju zgjidhin shumë shpejt këtë problem. Mjafton një avokado, një lukë gjelle mjalt, udhëzime. Shtypni tulin avokados në një tasë dhe përzieni ato me mjaltin. Aplikojeni maskën tek flokët e lagur ose të thatë dhe e lini të veprojë aty për 30 minuta. Përdorini rregullisht maskën dhe shumë shpejt do të vini re një ndryshim. Kjo pasi avokado është e pasur me proteina, ndërsa mjalti super ushqim që ushqen flokët. Ndërsa mjalti ushqen flokët tuaj. Nëse dëshironi, mund t'i shtoni edhe pak vaj ulliri për më shumë shkëlqim.